Jill Biden është e para zonje para-amerikane që mban gradën doktori shkencave. Pas më pak se një jave nga inaugurimi bashkëshortit të saj, zonja Biden zhvilloi një aktivitet nëpërmjet internetit me ekspertë arsimit, duke bërë të qartë se sfidat me cilat përballen mësuesit do të jenë përparësi për të. You know, we're all facing so many challenges right now. Aktualisht të gjithë jemi duke u përballur me shumë sfida dhe ju më shumë se kushdo tjetër. But educators, this is our moment. Por ky është momenti ynë, sepse ne dim ta shndrojmë kaosin në diçka të bukur, sepse e bëjmë çdo ditë në klasat tona. We do it every day in our classrooms. Historia e gjatë e zonjës Biden arsim pritet të udhëheqë punën e saj si zonjë e parë. I would expect her to be Presja jo të jetë shumë aktive në sugjerimin e reformave specifike në sistemin arsimor, por jo të gjithë pajtohen. Shumë njerëz do doni një zonjë të parë që të mos fliste, ta shihnin atë vetëm të veshur bukur. Unë nuk mendoj ashtu. Kjo është një platformë fuqishme. Kur bashkëshorti i saj mori detyrën e nën presidentit të SBA-s, Jill Biden u bë e para zonje dytë që kishte një punë me pagë jashtë shtëpisë së bardhë. Ajo do të vazhdojë të jap lëndën e anglishtes në Kolegjin Northern Virginia, megjithëse është zonjë e parë. I know how hard it is. E di se sa e vështirë është, po jap mësim vetëm në distancë këtë semestër. Gjatë një ceremonie diplomimi në kolegjin e saj, ajo tregoi historinë e një studenti që u fut me vrap në klasë dhe i tha: "Dr. B, Dr. B, të pash mbrëm në televizor me Michelle Obama, thira mamin dhe i thash, mami, kjo është mësuesja ime anglishtes, por ajo më tha, kjo nuk është mësuesja jote, ajo është zonja e dytë. Jeta me Joe Bidenin nisi fillimisht e ndërlikuar. Ajo ndodhej në proces divorci, ndërsa i po rriste i vetëm 2 djem me spiklimit humbjes së bashkëshortes dhe vajzës së ditë vogël në një aksident me makinë. Më pas, Jill dhe Joe u martuan, pasi Joe ja kërkoi këtë gjë 5 herë. And the fifth time, herën e 5 më në fund i thash: "Jill, tash më po flet krenaria ime për irlandezi. Kjo është era e fundit që të pyes." I thash: "Nuk ke pse të më thuash se kur do të martohemi, vetëm nëse do të martohemi." Dhe ajo tha po. 4 vjet më vonë Jill solli në jetë një vajzë. Por tragjedia do të godiste sërish familjen e tyre në vitin 2015 me vdekjen nga kanceri në tru të djalit të tyre, Beau Biden. Kjo është diçka personale për mua dhe bashkëshortin tim Joe. Ndaj Jill shtoi nismën kundër kancerit në listën e saj të kauzave. Gjatë fushantës presidenciale të bashkëshortit të saj, Jill Biden shkroi një libër për fëmijë lidhur me vitet e para të jetës së tij, shpirtin e tij konkurues dhe qëndrueshmërinë edhe pas talljeve që kishte përjetuar sepse belbëzonte. Edhe pse për ta shteti i vogël i Delaware-it është shtëpia e tyre, Jill Biden e ka ndjekur bashkëshortin e saj gjatë 21 viteve të punës së tij si senator në Kapitol dhe 8 viteve në shtëpinë e bardhë si nën president, ku ajo rikthehet për të paktën 4 vite të tjera.